artist, Tefta Tashko e Kristaq Koçon. Historia e dashurisë së çiftit Tefta Tashko me Kristaq Koçon është shfaqur në fundjavë në teatrin Andonza Koçajupi. Film ky që ka të rrequr vëmendjen e art dashësve, të cilët kishin mbushur sallën e këtij teatri. Skenaristja Angelina Papalilo tregon se ja ka dalë të sjellë në këtë film të gjitha letërkëmbimet e çiftit gjatë kohës së dashurisë së tyre, kur Tefta ndodhej në Paris dhe Kristaqi në Bukuresht, një histori që askush nuk e kishte përjetuar si ata të dy. Kanë qenë kaq të lidhur me njëri tjetrin dhe ata u dashuruan dhe këtë dashuri nuk e ka provuar në një çift tjetër, thoshte mamaja në kohën e saj. Dhe jo, u bën xheloze dhe vetë ëngjëjt edhe i morën shpejt. Do me thëmë patën fat tragik. Po është një historie mrekullueshme sepse të dy ishin kolos të artit shqiptar perëndimor që erdhi për herë të parë në vitet 30-40 në atë Shqipërinë e dikurshme. Kanë një letërkëmbim kaq emocional. Është kaq i bukur ai letërkëmbim saq letërsia, do me thëmë do thotë që vërtet është një love story vërtet. Edhe për regjizorin e njohur Ylli Pepo, historia e çiftit Koço është të jetë interesante. E për këtë arsye të gjithë grupit të xhirimit dhe konsulentëve u janë dashur të kujdesen për të sjellë një film deri në detajet më të vogla për çiftin që për fatin e keq nuk jetuan gjatë. Është një film i ndërtuar mbi korrespondencën midis dy meteorëve të artit shqiptar, Tefta Tashko Koçon, kur studionte në Paris, e ka kërkuar edhe Metropolitan Opera e New York. Në fakt, ajo në vend të Amerikës zgjodhi baltrat e Lushkins, u bë një hyll që shkëlqeu jo vetëm në muzikë, po edhe në jetën shoqërore shqiptare, emancipoi gruan shqiptare. Për realizimin e këtij filmi, krahas skenaristes Angelina Papalilo dhe regjizorit Ylli Pepo, kanë punuar si konsulent djali vetëm i çiftit Koço, Eno Koço, dhe muzikologu i njohur Pandi Bello.